Shabani, e shërojmë atë çështjen e racizmit edhe pika që lanë për gjithë. Okay, atëherë. Ka një gjuhë komunikimi. Dhe në Shqipëri, veçanërisht në Tiranë, është një komunitet që është komuniteti rom, të cilëve Rama i është referuar shpesh si njerëz që bëjnë aheng. Sepse në fakt është kanë gjetur një mënyrë të jetuarit përmes filharmonikës, përmes instrumenteve muzikore. Dil bëj një sondazh në rrugë, qartazi njerëzit kuptuan atë që u tha. Kjo është ide. Dhe është më e ndershme të dalësh qartazi dhe ta mbrosh orë un këtë po bëj, sepse këtë bëri edhe në 2021-shin, që u mor personalisht me kandidatët, me pamjen e tyre, me etj, nuk u mor me idetë të tyre. Dhe kjo është sepse nuk ka realisht ide të reja politike. Kjo ishte ajo që po thoja ta pyet zotin Gogu dhe un kur ta jepni ju hapësirën do doja ta dëgjoj përgjigjen. Cila është ideja politike me të cilën Edi Rama vjen në këto zgjedhje? Vim tek idetë politike në pjesën e fundit. Dakor, dhe unë do dua jam shumë që keni për idetë politike. Jam shumë kurioz sepse unë nëse do ta ktheni në debat me njëri tjetrin. Unë nuk e shoh Edi Ramën të ketë ide politike. Nuk kam ide, sepse ide politike do thotë, ne kemi këtë hall, që është trafiku. Si do ta zgjidhim? Ne kemi këtë problem që është kosto jetesës, si do ta zgjidhim? Po thua platforma atë më dha afat gjata për zgjidhje të problemeve thelbësore. Shiko, idetë politike janë zgjidhje që konkurrentët politik konkurrojnë me zgjidhjet. Pra unë mendoj që transporti publik në Tiranë duhet të jetë publik. Nuk i duhet dhënë 11 koncesionarëve. Dakor? Kjo është ide politike. Ne debatojmë se si zgjidhet kjo. Në qoftë se ne merremi që filani duket ezmer, ky duket bjond, ai është kështu e etj. Mendon që kështu do të vazhdojë fushata deri në fund? Kështu do të merret sepse nuk kanë në plan, ka planin me zgjidh, nuk e ka planin me zgjidh hallin e qytetit. Dhe në momentin që ti s'ke plan me zgjidhje hall, do merresh me spektakli dhe spektakli, siç e tha zoti Ali Mehmeti, është prestigjatori, fillon në uton, fut në kafazat dhe... Po i kanë funksion.